Të nderuar qytetar, unë jam Elife Alet, me profesion pedagoge. Çdo kush ka përmbushur qëllime në jetën e tij, qofshin ato të vogla apo të mëdha. Por, kur vjen koha tek të quajturit i suksesshëm apo e suksesshme, kuptohet se pa qenë i përkushtuar në detyrën e tij, nuk mund të ketë rezultat. Për mua, udhërrëfyesi im drejt suksesit ka qenë libri. Ajo ka një rëndësi shumë të madhe në jetën time. Dituria lëvdrohet shumë edhe sipas fesë islame, ku pejgamberi alayhis salam ka lënë porosin duke thënë: "Kërkimi i diturisë është obligim për çdo musliman." Me këtë porosi, dua të mbështes fuqishëm iniciativën që ka filluar shoqata qytetare Agora për promovimin e librit dhe diturisë.